Shqiptari bëhet hero në Zvicër, shpëton të riun nga 20 uligan që rrahën dhe i vun flakën. Teksa priste në stacionin autobusve, po esër në Winterthur, në 3 shtator, një grup prej 20 personash rrahën një pasager dhe më pas i vun ati zjarin duke lyer paraprakisht me benzin. Ishte gati mesnat, por Agrona Jeti, një ish ushtar nga Maqedonia e Veriut, nuk e kishte frikërsirën e as grupin prej 20 huliganësh. Ish ushtari nga Maqedonia nuk hezitoi as një sekond, i përzuri sulmuesit dhe hodhi xhaketën e tij mbi burrin për të shpëtuar flakët, shkruan portali zviceran të hënën. Agrona Jeti ishte për vizit në familjen e tij në Zvicër. Nuk e prisja një krim të tillë këtu, tha 30 vjeçari shqiptar, ndërsa personi që u dhunua përfundoi në spital me djegje dhe mavjosje.